Lufta kundër terrorizmit ka qenë tema e takimit të zhvilluar mëngjesin e sotëm në praninë të ngarkuarës në punë të SBA-s, Leila Mose Swans dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, Ardi Veliu. Mose Swans zgjodhi të flasë në gjuhën shqipe dhe dha një mesazh të rëndësishëm. Institucionet shqiptare kanë bërë një punë mbreslënëse gjatë viteve të fundit në ndërtimin e kapaciteteve të tyre për të luftuar terrorizmin. Dhe ne e dim se asnjë vend nuk ka imunitet nga terrorizmi. Kohet të fundit, policia e shtetit shqiptar arrestoi një individ të rrezikshëm të lidhur me terrorizëm. Kjo tregon një rritje të jashtëzakonshme në zhvillimin e aftësive që mund të atribuohet trajnimeve të koheve të fundit. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Veliu, tha se janë marrë shumë masa dhe se janë mbyllje e profileve që kishin përmbajtje dhe mesazhe që promovonin terrorizëm. Ai bëri thirrje dhe prindërve që nëse kanë dyshime që fëmijët e tyre ndjek faqe me përmbajtje terroriste, të bashkëpunojnë me policinë.